njoftohet mbar komuniteti se ka ndruar jetë në datën 18 nëntor 2019 në Sterling Heights, në Michigan, profesori Mark Paloka Gjokaj, i lindur me 11 djetor 1933 në kohë të malësisë së madhe. Bashortja e tij Elisabeta, djemt Roberti dhe Vata, vajzat Katrina dhe Diana, se dhe mbar farefisi, bëjnë me dije se familia pret ngushëllimet e hatrit të ndjerit ditën e enjte me 21 nëntor prej orës 2 pasdite deri në orën 9 të mbrëmjes në Funeral Home Vujçe Kalkatera, 25 Mile Road në Shelby Township. Varrimi i të ndjerit do të bëhet ditën e premte në datën 22 nëntor pas meshës në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills në ora 10 në varrezat Resurrection Cemetery në Clinton Township. Shpirti i tij pushoft në paqe.